Qose është gabim, se unë nuk mendoj që një organ qeveritar të ketë arsye për të fshehur një dosje. Dhe që këtu fillon problemi. E parë në kundërshtimin teknik dhe si jurist, le të themi që prokuroria e posaçme ka kryer një hetim, ka gjetur disa dyshime dhe shpresojmë që pa e demotivuar për atë që po bëm, të vazhdoj dhe me hetimin e tërësisë. Ndërsa çdo lloj subjekti që mund të jetë i përfshirë, çfarë do lloj roli dhe funksioni të ketë parë, tur është i mirëpritur të marr pasojat që për cilat që ka bërë. A mund të jetë prokuroria kaq e distancuar, po themi nga gjithë këto interesa, në kushtet që është spaku sot, po gjithsesi fjalën e fundit e them pas publicitetit, se disa konkluzione për çfarë kemi parë deri tani ne mund t'i bëjmë mbrëmjen e sotme, por edhe për çfarë pritet të ndodhë më pas me këtë çështje apo qoftë edhe me çështje të tjera që mund të jenë ato që do ta ndezin këtë verë.